الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. राह खुदा प्रोग्राम जो हर हफ्ते को MTA पर शाम के वक्त आता है. Në emisionin Rahi Huda, pra rruga e udhëzimit, I cili transmetohet çdo të shtunë pas dite në mëta në gjuhën urdu, dietarët dhe misionarët tanë diskutojnë çështje të ndryshme. Po ashtu u japin përgjigje edhe pyetjeve të teleshikuesve drejt për drejt. Shpesh ju ahmedianët shtrojnë pyetjet e tyre në këtë emision. Këtë të shtunë, kur transmetohet kjo emision, edhe unë kam ndjekur një pjesë të tij. Në atë moment një teleshikues jo ahmedian po shtronte një pyetje lidhur me një shpallje të Mesihut e premtuar alayhis salam. Ajo duke më shumë një akuzë se sa një pyetje. Madje parafrazoi se Kurani famlart është fjala e Zotit. Pastaj vijnë hadithet dhe në fund thënjet e të parëve tanë. Nëse i krahasojmë apo i përqasim, del se ato kanë një përputhshmëri, ndërsa ai duke cituar pra teleshikuesi duke cituar shpalljen e Mesihut të premtuar alayhis salam, komenton se asaj I mungon lidhshmëria dhe mbetet e pakuptueshme. Gjithsesi, kjo pyetje ishte shtruar si një akuzë dhe nëse pyetësi nuk kishte dashur të bënte një gjë të tillë, së paku mënyra se si ishte shtruar ajo të sugjeronte pikërisht këtë. Shpalli ishte si vijon, unë do të shfaq fuqinë time pas 10 ditësh. Ala inna nasrullahi qarib, do të thënë dëgjoni, ndihma e Allahut është e afërt në. Dhe pastaj pjesa tjetër është në anglisht, then will you go to Amritsar, do të thënë pastaj do të shkoni në Amritsar. Ndonse të ftuarit në panel u përgjigjen shkurtimisht, mendoj që është e nevojshme të përgjigjemi kësaj pyetjeje sipas shpjegimit të Mesihut të premtuar alayhis salam, po në fjalët e tij. Kjo sepse ndoshta pyetësit e tjerë apo të rinjt që nuk kanë njohuri të mjaftueshme rreth këtyre çështjeve të mos ndikohen nga mënyra se si u shtrua kjo pyetje. Pyetjet e kësaj natyre shpesh ngrihen nga ju ahmedianët në emisionin Rahi Huda dhe në përgjithësi dietarët sqarojnë ato gjatë emisionit dhe nëse kanë nevojë për shpjegim të hollësishëm, atëherë trajtohen edhe në emisionin I radhës. Andaj nuk nevojitet se unë të filloj duke u dhënë përgjigje një nga një në fjalimet e mia të gjitha akuzave që shtrohen kundër xhamatit. Megjithatë, unë dua ta shtjelloj këtë shpallje sepse në vijimësi të temës trajtuar në fjalimet e fundit kam nënvizuar se shenjat në përkrahjet e Mesihut të premtuar alayhis salam dhe ndihmat e Zotit të lartësuar gjenden aq mjaftueshëm për të shtuar besimin ton dhe për të mbyllur gojen kundërshtarëve, saqë të tjerët nuk gëzojnë as pjesën më të vogël të saj. Shpalljen e fjalë në të cilën pyetësi e ka vënë në shënjestër të përbuzjes, Mesihu premtuar alayhis salam e ka përmendur në librin e tij Brahine Ahmadiyya si një prej shenjave të Zotit. Po kështu edhe është shënuar imtësisht në librin Tadhkira, duket se pyetësi kishte lexuar librin Tadhkira, por mbase nuk e kishte lexuar në kontekst, ose me dashje nuk e kishte treguar për ta ngatruar çështjen.
सवाल करने Kjo वाले के shpallje është përmendur edhe në पता चलता है Brahina Ahmedia, por nuk besoj që zotëria ta ketë lexuar atë, sepse ai libër kërkon mjaft vëmendje dhe përqendrim. तो उसका पढ़ कर किया है Këtu po i shtroje këtë referencë të vitit पढ़ा है 1882. उसमें Mesiu premtues selam shkruan, उसको जिक्र नहीं किया ताकि një herë na ndodhi se kishim nevojë të ngutshme financiare. तकरीबन यही मजमून Banorët e Kadianit, të cilët i përkisnin sektit Arje, e dinin mirë shumë këtë situatë. Andaj mu lind dëshira që t'i lutem Zotit të lartësuar për t'i gjetur zgjidhje këtij problemi, बहरहाल असल हवाला duke shpresuar që pranimi का जिक्र i kësaj lutjeje jo vetëm se do të zgjidhte këtë situatë, por do të shërbente si një shenjë hyjnore për kundërshtarët tanë. सा गुजरा है Pra një shenjë për të cilën do të dëshmonin të gjithë. जिस जरूरत का हमारे इस जगह के आर्या हम नशीनों को बखूबी Andaj bëra lutje इसलिए po atë ditë प्यार dhe ju përgjërova Zotit se si shenje të na paralajmëronte për ndihmën financiare. Atëherë mora këtë shpallje që do të shfaq fuqinë pas 10 ditësh. Sigurisht, ndihma e Zotit është e afërt. Atëherë ju do të shkoni në Amritsar. Mesiu premtues selam vet e shpjegon këtë. Ai shkruan se pra parat do të vinë pas 10 ditësh. Ndihma e Zotit është shumë e afërt. Ashtu sikur deves kur i vjen momenti për të pirë, ajo e ngre bishtin. Po ashtu edhe ndihma e Zotit është e afërt. E pastaj në një fjali në anglisht thotë se pas 10 ditësh kur do të vinë parat, atëherë duhet të shkosh edhe ti në Amritsar. Pra ashtu siç njoftonte ky paralajmërim, kjo ngjarje ndodhi mu në sy të hinduve apo banorëve të lartpërmendur Arje, siç përcaktonte paralajmërimi për 10 ditë nuk erdhi asnjë qindark, ndërsa pas 10 ditësh, pra në ditën e 11, Muhammad Afzal Khan Sahib, kryekomisar i policisë në Rawalpindi, dërgoi 100 rupi, ndërsa 20 rupi erdhën nga një vend tjetër e pastaj parat vinin vazhdimisht, ashtu se ne nuk e kishim pritur. Po atë ditë kur erdhën parat nga Muhammad Afzal Khan Sahibi, na u desh të shkonim edhe në Amritsar, sepse gjykata e shkallës së ulët në Amritsar më kishte ftuar për të dhënë dëshmi për një çështje. Pra, ky është konteksti dhe sfondi dhe prapavia e kësaj shpalljeje. Shpjegimin e mëtejshëm të kësaj shpalljeje e gjejmë edhe në një tjetër shkrim të Mesihut premtues selam. Ai shkruan: para pak kohe, një zotri me emrin Nur Ahmed, i cili është hafiz dhe haxhi, madje njohës i mirë i gjuhës arabe dhe predikues i Kuranit, dhe jeton në Amritsar, duke endur ande këte mbriti edhe në Kadian. Me që ai bujti në shtëpinë time dhe më shprehu pikpamjen e tij të gabuar rreth shpalljes, e cila më hidhroi thellë. Huzuri shpjegon se ky Nur Ahmed Sahibi kishte një hoxh i cili ja mësonte. Mesiu premtues selam ka cituar emrin e tij në librin Brahina Ahmedia. Ky hoxh dyshonte për shpalljet në lidhje me shpalljet e robërve të dashur të Zotit. Andaj në ndikimin e tij edhe Nur Ahmedi kishte dyshime në lidhje me shpallje. Ndonse Mesiu premtues selam u përpoq mjaft me argumente të arsyeshme, ai nuk u bind as pak. Përfundimisht, kjo çështje ngeli vetëm për lutje, pra ai t'i lutej Allahut për të. Mesiu premtues alayhis salam e lajmëroi Nur Ahmed Sahibin paraprakisht se ai do t'i lutet Allahut për të
dhe 4 ngjarje se lutja të pranohet dhe Zoti të shfaq një shenjë, të cilën do të dëshmonte edhe ai, pra do të shikonte edhe ai. Andaj Mesih premtuar selam ju lutot Zotit të plotfuqishëm për këtë qëllim. Në kohën para agimit, ati ju tregua një vizion se dikush i ka dërguar një letër në postë. Letra mbante këto fjalë në gjuhën angleze: I am quarreler, ndërsa në arabisht shkruhe hadha shahidun nazaun. Pastaj kaloi kjo gjendje. Me që unë nuk kam asnjë lloj njohuri për gjuhën angleze, andaj duke njoftuar Nur Ahmed sahibin rreth ëndrrës sime dhe fjalëve të shpalljes, si dhe për letrën që do të më mbrinte, unë i pyeta edhe një personi i cili dinte anglishtën, kuptimin e fjalisë në anglisht. Ai më tregoi se kjo do të thotë unë jam grindavec. Pra, kjo fjali e shkurtër. Kjo fjali e shkurtër sigurisht më njoftoi se do të mbrinte një letër në lidhje me një mosmarrveshje, ndërsa fjalia tjetër, hadha shahidun nazaun, tregon se autori i letrës e kishte shkruar në lidhje me dëshmi në një çështje gjyqësore. Atë ditë, Nur Ahmed sahibi për shkak të rreshjeve të shiut nuk u nis dot për namritësar. Madje një shkak qiellor shtyi qëndrimin e tij, dhe kjo në vetvete ishte lajmërim për pranimin e lutjes. Dhe ai, me që unë isha lutur Zotit për të shikonte përmbushjen e kësaj profecie me sytë e tij. Pra ati ju tregua e gjithë përmbajtja e profecive. Pas dite në praninë e tij unë mora një letër të porositur nga prifti Recep Ali, menaxher i shtëpshkonjes Safire Hind nga Amritsari. Letra njoftonte se prifti kishte ngritur një padi ndaj kopjuesit të tij, një herazi edhe kopjuesi i këtij libri, pra të Brahine Ahmedia, në gjykatën e shkallës së ulët, ndërsa mua më kishte emëruar si dëshmitar. Asaj i bashkangjite një tjetër letër zyrtar, duke marrë këto letra, mendova që fjalët hadha shahidun nazaun, do më thënë ky dëshmitar është njëri kobtar. Tregojnë se menaxheri i shtëpshkonjes Safire Hind është i bindur se dëshmia ime duke qenë e vërtetë dhe e sinqertë për shkak të vërtetësisë e përpikrisë dhe duke qenë e vlefshme dhe e besueshme, do të sjellë dëm të madh palës tjetër. Pra, dëshmia Mesihut premtuar selam do të ketë rëndësi dhe vlerë të madhe, andaj fal rëndësisë së saj, ajo do të sjellë pasojë të rënda palës tjetër. Pikërisht për këtë arsye, menaxheri jo vetëm që më ftoi mua për të paraqitur në gjyq, madje lëshoi edhe thirrje nga gjykata. Madje qelloi që ditën kur u përmbush kjo profeci dhe u desh të udhtonte për namristar, ishte dita e përmbushjes së kësaj profecie. Pra, profecia e parë u përmbush mu në sytë mia Nur Ahmed sahibit, domethënë pikërisht atë ditë kur kaluan tamam 10 ditë nga lajmërimi i vizionit, mbritën parat dhe u desh të udhtonte deri në Amritsar. Alhamdulillah. Në lidhje me shenjat dua ta prek vetëm kaq se ky sqarim është bërë fal një pyetjeje të emisionit Rahe Huda. Inshallah shenjat e tjera do të përmbenden në vazhdimsi. Tashmë dua ta parashtroj disa citate që pasqyrojnë mjaft qartë shqetësimin dhe anksin e Mesihut të premtuar selam ndaj gjendjes praktike dhe morale të xhamatit të tij. Tani, para se të shtroje porosit dhe pritshmërinë e tij ndaj xhamatit, dua të rrëfej një ngjarje të cilën ka përmendur Mirza Bashir Ahmed sahibi radhiyallahu ta'ala anhu në biografinë e Mesihut të premtuar selam. Është mirësia e Zotit të lartësuar ndaj xhamatit që kurdo kalifi interesohet për ndonjë çështje të saktuar, sidomos ato që kanë lidhje me reformë, atëherë pjesa dërmuese e xhamatit angazhohet me përkushtim më të madh për të përgjigjur thirrjes së reformës në jetën e tyre. Këtë fakt
e dëshmojnë edhe letrat që unë marr, si dhe përkrasit e kalifatit në rrugë të Zotit, të cilët vazhdimisht më dërgojnë citate të dobishme. Këto citate edhe nëse mund të kemi lexuar më parë, por shpesh dalin nga kujtesa. Andaj edhe këtë citat që do t'ju parashtroj vjen nga biografia e Mesihut e Premtuar selam. Një misionar më ka dërguar këtë referencë duke shkruar se me që ju në fjalimet tuaja po këshilloni për reformën e veprimit, andaj kjo referencë e Mesihut e Premtuar selam shpreh dhimbjen dhe ankthin e Mesihut e Premtuar selam për këtë çështje. Allah i shpërbleft Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu tërfen se Molvi Sayyid Muhammad Sarwar Shah Sahibi radhiyallahu anhu ma transmetoi se një herë Mir Nasir Nawab sahibi kishte pasur një mosmarrveshje me Molvi Muhammad Ali sahibin. Mir sahibi në zemrim e sipër lajmëroi edhe Mesihun e Premtuar selam për këtë ndodhi. Kur Molvi Muhammad Aliu mësoi këtë, ai më njëherë shkoi te Mesihu e Premtuar selam dhe i tha se ne të gjithë kemi ardhur këtu vetëm për shkak të pranisë së tij dhe që t'i shërbejnë Islamit duke qenë pranë tij, pra pranë Mesihut e Premtuar selam. Por nëse njerëzit i quajnë Mesihut e Premtuar selam ankesat kundër nesh, atëherë ka të ngjarë se duke qenë njeri edhe ai të krijojë përshtypje rreth nesh. Pra, dhe kështu qëndrimi ju në Kadian në vend që të jetë i dobishëm do të rezultojë si i dëmshëm. Mesihu Premtuar selam i u përgjigj se sigurisht Mir sahibi më kishte thënë diçka, por unë isha aq i zhytur në mendimet e mia se betohem për Zotin, se nuk di çfarë tha dhe nuk di se çfarë ka thënë Mir sahibi. Pre disa ditësh një shqetësim më ka mbërthyer mendjen tërësisht, saqë më ka shkujdesur nga të gjitha çështjet e tjera. Çdo orë, çdo çast mendoje vetëm për atë. Nganjëherë jam ulur midis njerëzve dhe dikush më drejtohet mua me ndonjë fjalë, ndërsa mendja akoma i vjen rrotull këtij meraku. Mbase ai njeri kujton se unë po e dëgjoj me vëmendje, ndërsa unë jam zhytur në mendimet e mia. Kur shkoj në shtëpi, ky shqetësim më ndjek. Pra ky shqetësim ka pushtuar krejtësisht mendjen time dhe nuk ka lënë vend për ndonjë gjë tjetër. Çfarë shqetësimi është ky? Ja, se çfarë është qëllimi i ardhjes sime? Se çfarë është qëllimi i ardhjes sime? Të themellohet një xhamat i cili e ndjek besimin sinqerisht dhe i beson Zotit me zemër të qiltër. Ai të krijojë një lidhje të vërtetë me Zotin e Lartësuar, të përvetësojë Islamin si jetesë, të përmbahet modelit të shkëlqyer të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të ndjek shtegun e reformës dhe devotshmërisë, të shfaq modelin ekzemplar të vërtetshmërisë, me qëllim që përmes këtij xhamati bota të zbulojë të vërtetën dhe të përmbushet qëllimi i Zotit në tokë. Nëse ky qëllim nuk arrihet, atëherë ndon se ne mbizotrojmë mbi kundërshtarit ton dhe ne nshtrojmë atë me anë të argumenteve, ne nuk kemi arritur asnjë sukses. Sepse po nuk u përmbush qëllimi i vërtetë i ardhjes sime, atëherë e gjithë puna shkoi kot. Unë shoh se triumfi i argumenteve është më së i qartë. Madje edhe kundërshtari ka filluar të pranojë dobësinë e tij. Megjithatë, shoh mangësi të dukshme në lidhje me realizimin e qëllimit të vërtetë të ardhjes sime. Dhe kjo kërkon vëmendje të veçantë. Ky merak më bren nga brenda dhe ka mbërthyer gjithë qenjen time dhe nuk më liron për asnjë qast. Pra, kjo është ajo dhimbje e cila mundon të Mesihun e Premtuar selam.
Ai shpesh ka këshilluar xhamatin दुनिया हदायत se si duhet të jetë niveli i një muslimani ahmedian. Përpos veprave të tjera janë nxjerrët vëllimet e melfuzatit, domethënë fjalëve të Mesihut të Premtuar selam, të cilat përbëhen nga raportimet e përmbledhura të kohendimeve të tij, पता कर लिया उसको se cili vëllim हमारा të zgjidhni, aty क्योंकि do të gjeni temat e pritshmërisë për xhamatin, हमारा सारा काम porositë drejtuar antarëve, aspektet e ndryshme të reformës praktike. दलाइल और इब्राहीम की फतह के Dua të citoj për tyre. Mesih Premtuar selam duke drejtuar xhamatit të tij thotë: हमारी बेइज्जत की असल गरज है Unë kam thënë në mënyrë të përsëritur për bashkimin dhe vëllazërinë reciproke midis antarëve të xhamatit, बस ये ख्याल है që të pajtoheni dhe bashkoheni me njëri tjetrin. कि इस कदर गालिब हो रहा Zoti i Madhërisëm kishte urdhëruar muslimanët që të mbeten të bashkuar, ndryshe do t'u shfryhet fuqia e tyre. मुख्तलिफ वक्तों में आपने जमात Porosia për të qëndruar lidhur me njëri tjetrin gjatë namazit synon pikërisht bashkimin e tyre. की 10 जिल्दें Mirësia e njerit do të frymëzojë tjetrin si një rrymë elektrike, 40 की ndërsa कोर्स होती përçarja dhe mosmarrveshja do t'ju privojë nga gjithçka. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka porositur për dashuri dhe dëmshuri dhe për të lutur për njëri tjetrin në mungesë. जमात से तोक़ुआत Nëse dikush lutet për dikë tjetër në mungesë, atëherë engjëli thotë se qofshin të pranuara këto lutje edhe për ty. जावियों से Sa e shkëlqyer është ky shpërblim. बयान फरमाया हुआ है हर जगह Po nuk u pranua lutja e robit, miratohet ajo e engjëllit. एक इस वक्त में Andaj ju porosit edhe ju. Andaj ju porosit dhe ju këshilloj për të larguar çdo lloj mosmarrveshje nga mesi juaj. मैं पहले बहुत दफा कह चुका हूँ Pastaj ai thot, हम on kam ardhur me dy çështje. इत्तमा करो Së pari, përvetsoni mirë njësinë e Zotit, pra çështjen e njësisë së Zotit, वरना हवा निकल tauhidin e Zotit. नमाज में एक Së dyti, shfaqni dashurinë dhe dëmshurinë ndaj njëri tjetrit. के बाहम इत्तेहाद Tregojeni atë shembull që të jetë mrekulli për të tjerët. की खैर Ky është argument që kishte lindur në shokët अगर इख्तिलाफ e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. इत्तेहाद ना हो Idh kuntum a'dan fa'alafa bayna qulubikum. Kujtoni kohën kur ju ishit në hasmëri, ने फरमाया ndërsa ai ju pajtoi zemrat tuaja. एक और एक दूसरे Mbajni mend, ना दुआ करो dëmshuria është një mrekulli, dhe derisa secili nga ju nuk dëshiron për vëllain e tij atë që ai do për vetveten, atëherë nuk bën pjesë në xhamatin tim. Ai gjendet në një sprov dhe ngatresë dhe e pret një përfundim i keq. Pastaj thot, की दुआ मंजूर ना हो largimi nga hasmëria është një ndër shenjat e Mehdiut. कहना चाहता हूँ Vall, a nuk do ta përmbushet kjo shenjë? Sigurisht që po. दो ही मसले लेकर Ju përse nuk përmbaheni? Sikur në mjeksi, sëmundja nuk mund ta eliminohet derisa nuk hiqen disa elemente. दर्दी जाहिर करो Inshallah nëpërmjet meje do të themelohet një xhamat fisnik. Nga buron armiqësia e ndërsjellë. हुई थी Është kopratësia, आदान arroganca, vetpëlqimi dhe ndjenja të tjera. On do të përjashtoj të gjitha ata njerëz të cilët nuk i përmbajnë dot ndjenjat e tyre याद रखो जब dhe as nuk jetojnë me dashuri dhe vëllazëri. कि जो अपने लिए Ka si thoj njerëzish, le të dinë se janë musafir të përkohshëm në këtë xhamat, मेरी जमात derisa nuk përvetsojnë sjelljen e mirë, बला में है o nuk dëshirohet të përballen me kritika për shkak të dikujt. फिर आप फरमाते हैं Ai që qëndron në xhamatin tim, por nuk vepron sipas pëlqimit tim, उसका जुदा i ngjan një degë të thatë. मेहदी की इलाम Çfarë të bëj kopshtari veç se të krasisë atë? Dega e thatë duke qenë bashkë me një degë të njom thith ujin, मसला है por uji nuk e ripërtrin dot. Madje dega e tillë e thanë edhe degën tjetër. मना किया जाए Andaj e kini frikë. दफा नहीं होता Andaj e kini frikë sepse ai që nuk e shoqëron veten, nuk do të më shoqëroj mua. बाहमी अदावत Këtë citate e kemi dëgjuar dhe kemi lexuar mjaft herë. Por nëse shurtojmë këtë bashkë me referencën e mëparshme, ku ai shpreh pikëllimin e tij se prej disa ditash e brente vetëm një shqetësim, अलग कर दूंगा जो se si mund të realizohet reforma
në veprat e anëtarëve të xhamatit. नहीं रह सकते जो ऐसे हैं वो याद Atëherë këto dy citate në shkundin e nga plogështia. उमदा नमूना ना दिखाएं Në një vend tjetër, पर एतराज लेना नहीं चाहता duke përshkruar tiparet e njeriu i cili mund të cilësohet si besimtar, उसको अगर बागबान si besimtar i vërtet, ai thot, खुश्क टहनी दूसरी unë ju shpjegoj qartazi तो चूसती है se derisa Zotit nuk i jepet e përsi mbi çdo çështje tjetër को भी ले बैठेगा dhe njeriu nuk e kontrollon shpirtin e tij, deri atëherë askush nuk mund të quhet besimtar i vërtet. कई दफा सुनते हैं Ndryshe ai mund të quhet musliman apo besimtar vetëm në kuptimin e zakonshëm, siç ndonjëherë edhe një njeri i fëlliqur thirret i tillë. होशी नहीं सिवाय इस बात के Muslimani është vetëm ai që vërteton kriterin e përmendur në ajet Bala man aslama wajhahu lillah. Do më thënë ai i cili përulet Allahut, i nënshtrohet vetëm Zotit. सच्चा मोमिन कहला सकता है Fjala wajhun do të thotë fytyra dhe nënkupton edhe qenjen dhe veten e njeriu. अल्लाह मुकद्दम ना हो Prandaj ai i cili i nënshtrohen të gjitha aftësitë para Zotit, është i denjë të quhet musliman i vërtet. Më kujtohet se një herë një musliman i bëri thirrje një qifuti dhe këshilloi që të pranonte fenë islame, या मुसलमान है ndërsa ai vet ishte mjaft i fëlliqur dhe lapangjoz. मुसलमान वही है Qifuti ju përgjigj se së pari shikoi veten e mos u mbur se të quhen musliman. Zotit interesohet esenca e islamit dhe jo vetëm emri apo llafe. मुसलमान वही है जो अस्लमा वजहहु लिल्लाह का Pastaj e thot, ताक हो गया हो të dini që vetëm lafazania dhe pallavrat nuk hynë në punë, derisa nuk ka veprim. कहते हैं मगर इस Fjalët nuk mbartin asnjë peshë në sy të Zotit. जिसने सारी Andaj ai ka thënë, अल्लाह के हुजूर kabura maqtan inda Allahin taqulu ma la tafalun. Do të thënë është shumë e rryer për Allahun ने किसी që të thoni इस्लाम की ato që nuk e bëni. कि तू मुसलमान हो जा Nëse dëshironi të shërbeni Islamit, atëherë përvetsoni devotshmërinë dhe pastërtinë shpirtërore. इसको फजूल में मुब्तला था Sabiru dhe rabitu. को कहा कि तू पहले अपने Allahu në surën Al Imran thot, इस बात पर मगरूर ना हो कि तू मुसलमान कहलाता है Sabiru dhe rabitu. मफहूम चाहता है Pra ashtu siç është e rëndësishme vendosja e kuajve për të siguruar kufit, për të mos lejuar armikun që të shkelte kufirin, po ashtu edhe ju duhet të jeni në gjendje të gatishmërisë. Mos wall armiku të kaptojë kufirin dhe të sjellë dëm Islamit. चुनांचे खुदा Unë kam nënvizuar edhe më parë कबरा se nëse dëshironi të mbështesni Islamin dhe të shërbeni atij, atëherë së pari përvetsoni devotshmërinë dhe pastërtinë shpirtërore, që të hyni në mbrojtjen e kullave të sigurta të Zotit. फरमाया कि अगर तुम इस्लाम Vetëm atëherë mund të fitoni meritën dhe të drejtën e këtij shërbimi. Ju shikoni se sa shumë është përkeqësuar gjendja e jashtme e muslimanëve. जिस तरह दुश्मन के मुकाबले पर Popujt e kombe të tjera ताकि दुश्मन ju shohin me urrëtie dhe përbuzje. इसी तरह तुम भी तैयार Buduri thotë që edhe ndërsa sot shohim se kjo gjendje vetëm se është atësaruar. इस्लाम को सदमा पहुंचाए मैं पहले Mesihi premtuar Islam thotë, हिमायत popujt e kombe të tjera ju shohin me urrëtie dhe përbuzje. और Po si kur të thosë dhe shkrehej edhe forca juaj shpirtërore, atëherë ju erdhi fundi. Pastrojeni shpirtrat tuaja që të depërtohen në to fruma hinore dhe ato të fuqizohen dhe të bëhen të vëmendshme. कौमें उनको नफरत और हका Mirësia e Zotit gjithmonë i mbështet të devotshmit dhe të përudhurit. Mos i lini moralet dhe zakonet tuaja që ato të njollosin Islamin, बस फिर तो sepse muslimanët punë keq dhe mos zbatues të Islamit cënojnë imazhin e kësaj feje. Ndonjë musliman bëhet tap e ande këte duke vjell हमेशा me qallën të varur në qafe bie në kanale dhe gropat të ndyra. अपने Ha shkelmat e policisë ndërsa hindut e të krishterë qeshin mbi të. Pra, sjellja e tij kundër shariatit jo vetëm që e vënë në shënjestër të përqeshjes, दाग लगता है por në sfond lë gjurmë edhe tek Islami. Unë trishtohem thellë duke lexuar lajme të tilla apo raportime të burgjeve. गालियों में गिरता फिर Më zë ankthi dhe zemra më përpolitet kur shoh se kaq musliman u ndëshkuan për shkak të veprave penale. का मूजब नहीं होता बल्कि दर पर्दा
होता më të rrit zemra नफ्से se këta njerëz që gëzonin rrugën e drejtë मुझे ऐसी खबरें për shkak të keqbërësisë së tyre, होता है jo vetëm se i sjellin dëm vetes, por मुसलमान बदअमलियों की वजह से e bëjnë islamin objekt për buzje. दिल बेकरार हो जाता है कि ये लोग जो सिराते Dëshira ime e sinqertë është se muslimanët që identifikohen me këtë fe dhe akoma përfshihen në veprime të papëlqyera dhe të ndaluara, e bëjnë islamin të dyshimt. मेरी गरज Edhe sot, akuzat që shpesh herë ngrihen syllen përreth këtij boshti. इख्तिलाफ होते हैं Se nëse i tillë është mësimi i islamit, përse sjellje muslimanëve nuk janë gjana as pak atij. अपने चाल चलन Kudo të shkoni, और ऐसे përballeni me të njëjtën pyetje dhe me të njëjtën kritik. Sot është Xhamati Musliman Ahmedia, चीनी करने का मौका i cili synon të ndryshojë gjendjen e tij इतराज़ात हो रहे हैं यही हो रहे हैं dhe të fshi të gjitha këto akuza. तो मुसलमानों के अमल उसके मुताबिक Për këtë qëllim duhet të bëjmë यही इतराज़ होता है duhet të ushtrojmë të gjitha përpjekjet tona. जिसने अपनी हालत Pastaj Mesih Premtullah Selam thot, को धोना है उसके लिए हमें pastaj Mesih Premtullah Selam shpjegon çështjen e mirënjohjes, duke nënvizuar se mirënjohja e sinqertë kushtëzohet nga devotshmëria dhe pastërtia shpirtërore. Ai thot, तो तकवा और तहारत को इख्तियार करना mirënjohja juaj e vërtet buron nga devotshmëria dhe pastërtia shpirtërore. Nuk i mjafton muslimanit अल्हम्दुलिल्लाह कह देना se kur dikush e pyet, और शुक्र atëherë ai të përgjigjet duke thënë alhamdulillah. पूछो मुसलमान हो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। अगर तुमने हकीकी Pra, nëse dikush e pyet për përkatësinë fetare, ti thot alhamdulillah jam musliman. तो मैं तुम्हें बिशारत देता हूँ Mesih Premtullah alayhis salam thot, nëse ju sinqerisht keni hedhur hapa në hullinë e vërtetësisë dhe हिंदू से रिश्तेदार ने devotshmërisë, इसका नाम atëherë ju jap si hariq, था ju jap lajm të gëzuar se qëndroni në kufi dhe askush nuk mund t'ju mposhtë. जहाँ एक Më kujtohet se një në punës i arkës me emrin थोड़ा करता था Jagannath, हिंदू था i fest hindu, por me pikpamje raciste, më rrefeu se ndoshta në Amritsar ku punonte, një në punës tjetër i fest hindu, तो फरमाया i cili paraqite si i till, falte namaze, fshehu razi. वो बताने Ai thot, unë dhe në punësit të tjerë, po hindu, e konsideronim njëri të pistë, लगा कि मैं dhe ne të gjithë vendosëm që të kurdisim plane për të hequr atë nga detyra. Unë isha më timzar se çdo kush tjetër. Unë shumë herë bëra ankesë kundër tij për shkelje apo neglizhencë në detyrë, por asnjëherë ato nuk u morën në konsiderat. कि उसने ये Ne ishim të vendosur se nuk do të shqetësohemi derisa e pushojmë nga puna. अगर इस पर कोई इल्तिफात ना होता Kishim grumbulluar mjaft kritika dhe ankesa kundër tij, ndërsa unë her pas here i parashtroja ato pranë drejtorit. उसे जरूर मौका Edhe sikur drejtori mbushur me mëllefin, कामयाब होने के लिए ta thëriste atë, momentin që ai i paraqite, और मैंने वक्तन फवक्तन me njëherë shuhe gjithë zjarri dhe ai me shumë butësi vetëm këshillonte, sikur ai nuk kishte kur fare faj. साहिब बहादुर को रूबरू Pra, nëse njeriu përvetëson devotshmërinë, gëzon lidhje me Zotin e Lartësuar, atëherë asnjë vështirësi nuk i sjell dëm. Mesih Premtullah Selam thot, आग पर पानी duhet të keni parasysh se çdo gjë ka dobi. मामूली तौर पर नहायत Shikoni këtë botë, फरमाइश कर देता që nga krijesat të mëdha deri tek insektet apo kafshat zvaranike, nuk ekziston asgjë që të mos ketë dobi apo vlera për njeriu. Të gjitha këto gjëra, qofshin toksore apo qiellore, rrezatojnë cilësitë dhe atributet e Zotit. कोई कोशिश नुकसान नहीं Derisa atributet përbëjnë vetëm dobi, फिर आप फरमाते atëherë mendoni se çfarë dobish mund të ketë qenia e tij, pra qenia e Zotit. Por këtu duhet ditur se kur dikush pason dëme për këtyre gjërave, atëherë ai i gjen për shkak të gabimit dhe ignorancës së tij, फायदे से खाली dhe jo se ato në vetvete mbajnë vetëm dëm. Humbja vjen vetëm për shkak të gabimit dhe lajthitjet e njeriut. लाल और आसार हैं Po kështu duke mos njohur disa atributet e Zotit të Madhërisëm, ne bijem në telashe dhe vështirësi. सिफात में Ndryshe Zoti është personifikimi, तो बतलाओ के जात में किस कदर ndryshe Zoti është personifikimi i mëshirës dhe bujarisë. की जात से अगर ताल्लुक Sekreti i hidërimit dhe vajtjes në këtë botë është se ne bijem në situata të tilla. चाहिए कि Për shkak të keqkuptimit dhe fajit ton, जैसे उठाते हैं तो अपनी गलती और ना njerëzit, Hudhurit thotë, njerëzit shpesh pyesin se pse na ndodhin fatkeqësit. Ato vijnë për shkak të gabimeve tona. यानी Mesih Premtullah alayhis salam thotë, जो है इनकी pra बुनियाद përmes
përmes vështrimit të këtyre atributeve, ne e shohim Zotin të gjithë mëshirshëm, mëshirëplot, bujar dhe dobiprurës, për te çdo përfiturimi. Ndërsa vetëm ai i cili afrohet atij mund të jetë i denjë që të përfitojë prej këtyre dobive. Deri në këtë shkallë arrin vetëm ata të cilët cilësohen si të devotshëm dhe fitojnë afirmitetin me Zotin e tyre. Sa shumë dobi i devotshëm, sa shumë robi i devotshëm i afrohet Zotit, ai fiton një dritë udhërfyese, e cila i sjell njohurisë dhe urtësisë së tij një shkëlqim të veçantë. Ndërsa sa shumë i largohet atij, një errësirë shkatruese ja rëmben shpirtin dhe mendjen, derisa e ngjan përshkrimi i ajetit Summun, bukmun, umyun, fahum la yarji'un. Do me thënë ata janë të shurdhër, me met dhe të verbër dhe prandaj nuk prudhen. Dhe ata bëhen prej të poshtrimit dhe shkatrimit. Ndërsa njeriu i pajisur me nur dhe drita fiton shkallën më të lartë të qetësisë dhe nderimit. Zoti i lartësuar ka lajmëruar vet: ja ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Do me thënë, o shpirti i qetësuar, që ke fituar këtë qetësi përmes Zotit. Disa kujtojnë se kanë arritur qetësi e mbarësi përmes pushtetit. Për disa qetësia vjen përmes pasurisë dhe respektit, ndërsa disa të tjerë hiqen si të lumtur dhe të kënaqur duke parë evlatin e shëndosh, pra fëmijë të shëndosh dhe të bukur. Në fakt, të gjitha këto lloje kënaqësish të dunjas kur nuk i japin njeriu të kënaqësinë apo lumturinë e vërtetë. Përkundrazi i ngjallin në tij një lloj lakmi e etje të papastër, siç i sëmuri i polidipsis, pra njeriu që vuan nga etja e tepërt. Pra, siç i sëmuri i polidipsis, ati nuk i shuhet etja, derisa ja merr shpirtin. Por këtu Zoti i thotë se njeriu që gjen qetësinë dhe prejen shpirtërore në Zot, atëherë lumturia e tij, pavarësisht pranisë së pasurisë apo mjeteve materiale, madhështisë apo shkallës shoqërore, gjenden në Zotin e tij. Pra, lumturia e tij gjendet në Zotin e tij. Gjahiret, pasurisë apo dunjaja me të gjitha çështjet e saj kur s'mund t'i japin atij qetësinë e vërtetë. Pra, njeriu nuk mund të triumfojë derisa nuk gjen qetësi dhe preje në Zotin e tij, sepse triumfi është sinonimi i kënaqësisë. Masihi premtullah selam duke nënvizuar se njeriu s'mund të arrijë sukses në jetë derisa nuk ka arritur gjendjen e qetësisë shpirtërore, thotë: unë kam parë disa persona dhe u kam lexuar jetëshkrimin se gëzonin të gjitha pasuritë dhe mirësitë e kësaj dunjaje, zotronin të gjitha kënaqësitë e rremet e kësaj bote dhe kishin evlat e farefisin, por kur lëshonin shpirtin dhe u erdhi momenti që të ndaheshin nga kjo botë dhe të gjitha sendet e saj dhe kuptuan që do të shkonin në botën tjetër, atëherë u zuri afshi i dëshirave të paplotësuara dhe të babësisë së frikshme dhe shprehen dhimbjen e tyre. Pra edhe kjo është një lloj ferri që nuk i jep qetësi dhe karar njeriu. Përkundrazi i shkakton një ankth dhe dërgj të gjatë. Andaj bashkëshoqëruesit e mi nuk duhet të injorojnë këtë çështje, se shpesh njeriu përfshihet aq shumë në dashurinë e familjes dhe pasurisë së tij, ama në dashurinë e padrejtë dhe të panevojshme. Dhe shpesh në ndikimin e pasionit dhe dehjes së kësaj dashurie, ai kryen disa veprime, të cilat vënë pengesë midis tij dhe Zotit. Dhe përgatisin një ferr për ta, ndërsa ai nuk e kupton. Dhe kur shkëputet befasisht nga kjo botë, pa pasur asnjë dije për çastin e largimit përfundimtar, andaj kur vjen ai moment, ai bie në një ankth të rënd
और सर्द आहें मारने लगे। Është lehtësisht e kuptueshme se kur njeriu dëshiron diçka me gjithë shpirt, atëherë ndarja apo largimi prej saj shkakton një hidhërim dhe breng të thellë. इसलिए ये अमर Kjo nuk është një çështje teorike, por e logjikshme. Siç Allahu Madhrishëm ka thënë në Kur'an, "Narullahil muqaddatu allati tattali'u ala al-afida." और बेजा मोहब्बत Domethënë, kjo është afshi i dashurisë për çështjet materiale, i cili e shkrumbon zemrën e njeriu dhe e çon në një ndëshkim të dhimbshëm dhe vuajtje të rëndë. से नाजायज काम Unë ju përsëris, जो उसमें sërish और उसके लिए एक दो se kjo është një fakt i vërtetë dhe i provuar se njeriu pa pasur gjendjen e qetësisë shpirtërore nuk mund të pres shpëtim në këtë jetë. तब वो एक सख्त बेचैनी में Pastaj duke këshilluar xhamatin e tij, ai thotë: समझ में आ सकती है। Allahu nuk shqetësohet vetë se për robrit e tij fisnik. इससे Krijoni dashuri dhe vëllazëri me njëri tjetrin dhe hiqni dorë nga egërcia dhe përçarje. ये मसला अब Më njanohuni nga çdo lloj qesëndisje apo përbuzje, अल्लाह ताला ने फरमाया sepse përqeshja largon zemrën e njeriu nga sinqeriteti dhe e devijon rënd. Suluni me respekt me njëri tjetrin. Jepini e përsi rehatisë së vllait tuaj, mbi rehatin tuaj. Pajtohuni qiltërsisht me Zotin tuaj dhe nënshtrohuni atij. कर देती है। Zemrimi i Zotit po shfaqet në tokë dhe të shpëtuarit janë vetëm ata që pendohen sinqerisht dhe i binden vetëm atij. नहीं पा सकता। Mbani mend, फिर जमात nëse do të angazhoni veten në fjalën e Zotit dhe do të bëni orvatje në mbështetjen e fesë së tij, atëherë Zoti do t'i rrafshojë të gjitha barrierat dhe ju do të triumfoni në qëllimin tuaj. हर एक A nuk keni parë se bujku për të ruajtur bimet e mbjella shkel shkull barat e egra? तमस्कुर इंसान के Dhe shkull barat e egra madje zbukurohen baçen me pemët dekorative dhe frutore dhe i mbron ato nga çdo lloj rreziku apo dëmi. Ndërsa bimët apo pemët që nuk mbartin fruta, madje fillojnë në të kalben apo prishin, kopshtari nuk merakoset se ai ha baktia apo i pret druari për zjarr. तुम याद Andaj të dini se nëse jeni të sinqert në sytë e Allahut, atëherë kundërshtimi i askujt nuk mund t'ju sjellë dëm. Por nëse nuk përmirësoni gjendjen tuaj dhe nuk lidhni betimin e besnikërisë me Zotin tuaj, atëherë as ai nuk i duhet të merakosit për dikë. खेत में से न Qindra mira dele dhe dhi theren çdo ditë e askush nuk i përdallin. Ndërsa nëse vritet vetëm një njeri, kërkohen llogari. Andaj nëse do të lini veten tuaj të bëhen, और गलने और खुश्क होने लग जावें। nëse do të lini veten tuaj të bëheni të padobishëm dhe të pavlefshëm si kafshët, atëherë edhe ju do të pasoni të njëjtin përfundim. याद रखो, अगर तुम अल्लाह ताला के हुजूर में साथ Andaj bashkohuni me të dashurit të Zotit, तुम्हें तकलीफ न që asnjë sprov dhe fatkeqësi të mos ju godas, sepse pa lejen e Zotit asgjë nuk ndodh në tokë. Hiqni çdo marrëveshje hasmëri apo armiqësi ndërmjet jush, sepse ka ardhur koha kur duke u shmangur çështjeve të parëndësishme, të angazhoheni në vepra të rëndësishme dhe madhore. तुम अपने आप Mbajini mend këtë porosi se kur mos u sillni me vrasdi apo me egërsi. Këshilloni gjithmonë me butësi dhe mos veproni me gjakënxesi. हाथ डालने की जरूरत न हो। Pastaj ai thot: कोई बात अल्लाह की इजाजत के बगैर जमीन पर नहीं हो सकती। हर एक आपस के झगड़े Mbani mend për të ardhmen se nuk do të shkelni të drejtat vllazërore, ndryshe nuk do të mbeten as të drejtat e Zotit. Unë jam porositur për këtë, में मसरूफ हो जाओ। domethënë Allah Madhrishëm nuk ndryshon gjendjen e njerëzve, derisa njerëzit nuk ndryshojnë zemrat e tyre. इस बात की वसीयत Mbase çdo njeri është i gatshëm të përgjigjet duke thënë se edhe ne falemi, i kërkojmë të falurit Zotit, por prekemi nga vështirësitë dhe sprovat. Në fakt, i urti është ai i cili kupton çështjet e Zotit. Zoti dëshiron diçka tjetër, ndërsa njerëzit e kuptojnë ndryshe. E pastaj e përqasin me anë të logjikës apo veprimit. Kjo nuk është e drejtë. Çdo gjë që përdoret në sasi çdo gjë që përdoret në më pak sasi se sa duhet, atëherë ajo nuk jep rezultatin e saj. Për shembull, një ilaç që duhet pirë në 10 gram, por jepet se sa një pikë, atëherë çdo bie sjell ai. Nëse në vend të një buke
Njeriu të hajë vetëm një kokër, a mund të mjaftoj ajo për të ngopur barkun? A mund të mjaftoj një pikë uji për të shuar etjen në vend të një gote? E tillë është çështja e veprave. Derisa ato nuk janë të namazën e duhur, nuk mund të ngrihen. Kjo është praktika e Zotit, të cilët s'mund të ndryshojmë. Pastaj thot, të ndihmosh vllajën tënd me dëmshuri është mirësi dhe sadaka, dhe një prej të drejtave të obliguara njerëzore. Ashtu sikur Zoti ka obliguar faljen dhe agjërimin, ai gjithashtu e ka bërë të detyrueshme mbrojtjen e të drejtave njerëzore. Njeriu që lë mëshirën e dëmshurin, lë edhe besimin. Kurani thot: "Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a." Domethënë ai që vret dikë të pafajshëm, pa pasur asnjë arsye, sikur vret të mbar njerëzimin. Edhe unë them se nëse dikush nuk sillet me dashamirësi me vllajën e tij, atëherë sikur ai nuk është sjell mirë me mbar botën. Mos e doni këtë jetë aq shumë sa që humbet besimi. Mos e lini kurrë të drejtat vëllazërore. Nëse ne e kuptojmë këtë çështje, atëherë shumë lehtë mund të zgjidhim të gjitha mosmarrveshjet, konfliktet, grindjet dhe çështjet tona gjyqësore. Pastaj e thot, të gjitha mirësitë dhe begatit janë lidhur me besimin. Andaj përforconi besimin. Shkelja e të drejtave është mëkati më i rënd. Ky xhamat të cilin Zoti dëshiron të kthejë në një shembull. Nëse edhe ai pëson të njëjtin përfundim, pra ti mungohej vllazëria dhe dëmshuria, atëherë kjo do të jetë prishja e rënd. Pastaj e thot, se xhamati unë, të cilin kundërshtarët e urrejnë dhe duan shkatrimin dhe shpartallimin e tij të plot, duhet të di se pavarësisht armiqësisë së tyre, unë me kundërshtarët e mi pajtohem për një çështje. Se Zoti i Madhërisht ka dashur që ky xhamat të jetë i pastër nga ligësitë e mëkateve dhe të krijojë shembullin më të përsosur të sjelljes së moralit. Të veprojë sipas mësimeve të vërteta të Kuranit. Të përkushtohet tërësisht në ndjekjen e rrugës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Antarët e tij të zhdukin çdo lloj urrëtie apo mosmarrveshje të ndërsjell. Ky xhamat të dojë Zotin e Madhërisht me sinqeritet më të madh. Por nëse dikush nuk përpiqet për ta përmbushur këtë synim dhe nuk shfaq reformën e vërtet me anë të veprave të tij, edhe pse i bashkohet këtij xhamati, atëherë ai sigurisht do të shërbejë qëllimit të kundërshtarëve dhe do të shkatrohet para syve të tij. Askush nuk ka fare fesni me Zotin, andaj ai nuk merakoset për askënd. Ata që ishin pasardhësit e profetëve, pra bijtë e Izraelit, në gjirin e të cilëve erdhën shumë profetë dhe ata gëzuan mirësitë e mëdha të Zotit lartësuar. Por çfarë ndodhi kur u përkeqësua gjendja e tyre shpirtërore? Dhe ata u larguan nga rruga e drejtë dhe vepruan me ligësi, keqdashje dhe shturje morale. Gjendja e tyre u ngjan për shkrimin të Kuranit. Dhuribat alehim dhillatu wal maskana. Ata u goditën me poshtrim dhe për ulje dhe merituan zemrimin e Allahut. Sigurisht ky është mësim për gjithë të tjerët. Gjendja e bijve të Izraelit është një mësim i dobishëm. Po kështu ky xhamat, të cilin Allah lartësuar e ka krijuar me anë të fuqisë së tij, ai do të bekojë me mirësi të mëdha. Megjithatë, nëse dikush hyn në këtë xhamat por nuk i nënshtrohet Zotit dhe të dërguarit të tij me bindje të sinqertë, atëherë ai do të përjashtohet prej këtij xhamati, pavarësisht se është i madh apo i vogël, dhe do të bëhet prej zemrimit të Zotit. Andaj duhet të ndërmerrni reforma të thella në qenien tuaj dhe mos e njollosni emrin e xhamatit. Pra, ky është ai standard për përmbushjen të cilit duhet të përpiqemi ne të gjithë. Të ndjekësh rrugën e devotshmërisë, të përmirësosh veprat e tua dhe të ngresh më lart nivelin e besimit, nuk janë çështje të vogla. Ne derisa kemi pranuar imamin e kohës, duhet të urvatemi me të gjitha përpjekjet për t'u përgjigjur thirrjes dhe përshmërisë së tij. Duhet të përmbushim çdo vepër të mirë, sado i vogël të jetë, dhe duhet të ndjejmë neveri për çdo ligësi. Kemi nevojë të shtojmë dashurinë, dëmshurinë dhe vëllazërinë reciproke dhe të përkrahim njëri tjetrin në këtë rrugtim. Vetëm kështu ne mund të vërtetojmë zotimin ton të betit. Allahu na mundësof për këtë.
unë edhe sot do të bëj thirrje për të lutur Zotit për vendet islamike si Siri apo Egjipt e të tjerë, të përfshira në trazira dhe veçanërisht për Sirin, ku mizorit kanë mbritur kulmin e tyre. Po kështu mizorit po shtrohen edhe ndaj muslimanëve ahmedian në Pakistan dhe çdo ditë ata po ndjen mungesën e sigurisë. Allah i ruajt dhe i dënoft keqbërësit. हमें एक दूसरे का मददगार बनने की ज़रूरत है, तभी हम अपनी बैत का हक अदा करने वाले होंगे। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आज मैं फिर याद दहानी के तौर पर आपको इस्लामी ममालिक ख़ास तौर पर सीरिया वगैरह या मिस्र जहाँ फसाद हैं, शाम ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहे हैं, वहाँ उनके लिए दुआ के लिए कहना चाहता हूँ। इसी तरह पाकिस्तान के अहमदियों के लिए भी, पाकिस्तान में अहमदियों पर बहुत जुल्म है और हर तरह से उनको अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया जा रहा है। अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाज़त में रखे और ये लोग जो फितना बर्दाज और अमन बर्दाश्त बर्बाद करने वाले हैं, इनको अल्लाह ताला अपनी पकड़ में ले जल्दी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।